Policia e shtetit ka goditur një tjetër rast të kultivimit të bimëve narkotike duke vënë në pranga një shtetas dhe proceduar dy të tjerë në gjendje të lirë. Kanë qenë shërbimet e komisariatit Vaudes që gjatë kontrollave të ushtruara në fshatin Karm në vendin e quajtur Pylli poshtë fronterës së Dheut, u gjetën dhe u zgjuan 46 bimë narkotike të llojit cannabis sativa, të kultivuara në një parcel me gjatësi 30 deri në 40 cm. Për këtë rast u arrestua në flagrancë shtetasi Prekim Hilli, 51 vjeç, banues në fshatin Araç Vaudes, I dëshuar për veprën penale kultivimi bimve narkotika. Gjithashtu, ndiqen në gjendje të lirë shtetasit Ana 29 vjeç, banues në fshatin Karm, me detyrë kryeplak I fshatit Karm, dhe PP 38 vjeç, banues në Vaudes, me detyrë inspektori shërbimit pyjor në bashkinë Vaudes, të dy për veprën penale të moskallëzimit të krimit. Grupi ekspertizës, pasi ka marrë provat materiale në vendngjarje, mësuesi ka bërë zgjesimin e bimës narkotika, që ndodhej në fazat e saj të para, ndërsa materialet I kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprimet më tëshme. Mësuesi në të gjithë territorin e qarkut do të ushtrohen kontrollet vazhdueshme, si në sipërfaqet bujore, tokat shtetërore, magazinat, serat dhe ambientet e tjera të përshtatshme për kultivimin e narkotikëve. Kjo ka qenë edhe një ndër porositë kryesore të lëna për efektivët nga drejtori I ri I policisë, Gjovalin Loka, I cili ka zhvilluar disa takime me fokus kultivimin e bimëve narkotika.